Ish-drejtori i përgjithshëm i burgjeve Agim Ismaili u paraqit sot në SPAK dhe qëndroi më shumë se një orë, ku u mor në pyetje në praninë e avokatit të tij. Hetimet ndaj tij lidhen me sulmin kibernetik të ndodhur në 12 mars ndaj Prokurorisë së Posaçme, ngjarje që u zbulua disa ditë më vonë dhe që ka çuar deri tani në arrestimin e ish-punonjësit të IMT-së Arnold Rrokaj dhe ish-zyrtarit të burgut të Vlorës Zambak Gjonaj. Burimet nga SPAK bëjnë me dije se Agim Ismaili po hetohet për tri vepra penale, përgjim i paligjshëm i të dhënave kompjuterike, grup i strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi i strukturuar kriminal. Sulmi kibernetik synon të marrë të dhëna nga kompjuterat e tre prokurorëve të posaçëm, Behar Dibra, Enkelejda Millonai dhe Elida Kaçkini. Sipas SPAK, Hakerat nuk arritën të depërtojnë në sistemin e brendshëm të IT-së, por më pas të dhënat e marra u shpërndanë te persona të tjerë, ku dyshohet se përfshihen dy gazetarë, ish-kreu i burgjeve Agim Ismaili dhe Dritan Palikaj, sekretar i përgjithshëm i Ministrisë së Bujqësisë. Gjithashtu, hakerat tentuan të ndërhynin edhe në emailin e drejtuesit të SPAK-ut, Altin Dumani, por nuk patën sukses falë masave të forta të sigurisë. Ngjarja ka ngritur shqetësime mbi mbrojtjen e të dhënave të institucioneve të drejtësisë dhe transparencën e informacionit të ndjeshëm, ndërsa SPAK po vijon hetimet për të identifikuar të gjithë personat e përfshirë në këtë skemë.